Si të kryej një transfert jashtë vendit në Credins Online. Hyni në Credins Online duke u identifikuar përmes kodit tuaj PIN, fingerprint ose Face ID. Klikoni në menun Transfero para. Zgjidhni llojin e transfertës, transfert jashtë vendit. Zgjidhni llogarinë tuaj nga do të merrni fondet. Zgjidhni një nga përfituesit tuaj të ruajtur ose klikoni një herë të vetme. Plotësoni fushat me radhë duke filluar nga emri i plot i përfituesit. Shkruani IBAN-in e klientit përfitues tek fusha IBAN. Sigurohuni që të mos vendosni hapësira në fund. Zgjidhni shtetin. Shkruani adresën e plot të përfituesit. Në të kundërt, transferta juaj nuk do të procesohet. Shkruani kodin postar. Shkruani kodin BIC, SWIFT dhe klikoni kërko. Do t'ju shfaqet emri i bankës dhe adresa. Mund ta shtoni si përfituesit tek butoni Shto tek përfituesit. Shtyp dërgo. Plotësoni shumën. Zgjidhni një nga 3 opsionet tek fusha prioriteti. Zgjidhni komisionet e transfertës sipas detyrimit se cila palë do i paguaj, personi që e ekzekuton dhe personi që pret transfertën apo vetëm njëri. Kujdes, transfertat nëpërmjet SEPA-CT ekzekutohen vetëm me opsionin SHA. Komisionet e transfertës së bankës son do të paguhen nga ju si urdhëruesi i transfertës. Komisionet e bankës së përfituesit do të paguhen nga përfituesi. Arsyeja e transaksionit në fushën përshkrimi. Ngarkoni dokumentin justifikues të transfertës sipas përshkrimit tek dokumentat, ngarkimi i cili do të mundësoj procesin pa vonesa të transfertës. Klikoni dërgo. Më pas, konfirmoni të dhënat e transfertës. Në fund tek autentifikimi me 2 faktor, vendosni kodin OTP të ardhur me mesazh në telefon ose me njoftim. Transferta juaj u krye me sukses. Printoni mandatin tek eksportoni të dhënat ose mund të shkoni tek gjendja e veprimit online për të vështruar statusin e transfertës ose për të riprintuar mandatin. Credins Online, personalisht për ty.